Et puis dis-donc. Je suis allé dans le plat. Eh, on dit, mais c'est du fjord, on a ça, c'est comme on dit. On est comme. On est au deal, George, comme le golf trash, et comme on est passé, tu es bien. Aïe, tu es libre, je fais la ferme, tu es tout est. Malloy, nuk dal pikë duke kurrë këmë të këmë dojë. Malloy, veç më ka martu po pa dhe nona, se të kisha në shumë për e nona, se në mojë të hitë. Po veç në që të këmë marë, se për kësë të kishë marë, dregjë. Po e nona, a shkaj për nevoj? A shkaj për nevoj? Jo, e qatë orë, dregjë. A shkaj për nevoj, bëse u shkë? Hiski me shku, qatë orë. Malloy, nuk... O, atë liu e qka jam, a shkaj për nevoj, se... Çato bane, hiç kimi